Gjatë muajve të kaluar ju kemi prezantuar tri prioritetet kryesore që do t'i realizojmë gjatë mandatit tonë në Prishtinë. Përveç ujit, qerdheve dhe trafikut, së bashku me ekipin tonë do t'i realizojmë edhe këto pika. Vendosjen e rendit në planifikimin urban, tregun e prodhimeve vendore, programin e banimit të përballueshëm, bashkë me të gjitha pika tjera të planit tonë për një Prishtinë më të mirë. Të gjitha këto pika do t'i vendosim në këtë fletushkë të vogël për të rëndësisë së madhe. Ju ftoj që ta mbani me vete dhe për secilën nga këto pika të na kërkoni llogari personalisht gjatë mandatit tonë në kryeqytet. Kur ka ekip, vullnet dhe përkushtim, ka ndryshim. Voto 61, Shpend Ahmeti, për një kryetar të ri. Faleminderit që keni ardhur në këtë konferencë të fundit për shtyp gjatë kësaj fushate tashmë përkuvese maratonike që ka zgjatë gati 2 muaj. I kemi disa mesazhe të fundit të cilat duam t'ju dërgojmë qytetarëve, banorëve, votuesve në komunën e Prishtinës. E para është tepër me rëndësi që të ketë dalje masive në zgjedhjet e 1 dhjetore. Prandaj shfrytëzojmë rastin që në këtë konferencë për shtyp t'ju bëjmë ftesë të gjithë atyre të cilët e kanë të drejtën e votës në komunën tonë, që me 1 dhjetor të tjelen ta ushtrojnë të drejtën e tyre demokratike që të marrin pjesë në këto zgjedhje. E kemi thënë shumë herë tashmë, me zgjedhjet e 3 nëntorit kanë votuar 82.000 njerëz, të cilët është numri më i madh që nga viti 99 i daljes në zgjedhjet lokale në një herë në Prishtinë, që ka treguar se qytetarët, edhe pse të lodhur nga qeverisja aktuale, kjo lodhje nuk është kthyer në pasivitet për dëshgënim, por kjo lodhje më shumë është kthyer në vullnet për ndryshim, prandaj edhe i kemi këto rezultate të cilat i kemi. Për ta bërë ndryshimin e madh për cilin ne jemi optimist, pra është e rëndësishme që sa më shumë qytetarë, sa më shumë domethënë votues të komunës së Prishtinës të dalin në zgjedhjet e 1 dhjetor. I dyti mesazh që duam të dërgojmë është fakti se ne do ta mbrojmë votën edhe më mirë se që kemi mbrojtur me 3 nëntor, edhe pse me 3 nëntor ishim mjaft të suksesshëm në këtë domethënë mbrojtjen e votës. Kësaj radhe i kemi të angazhuar më shumë se 1000 persona në komunën e Prishtinës. Pra, në çdo klas, në jo pra vetëm në qendra votimit, po në çdo klas, në çdo vend votim, gjithsej 218 sa janë në Prishtinë, i kemi nga 3 persona pra, një komisioner dhe 2 vëzhgues, dhe po ashtu i kemi më shumë se 50 ekipe mobile, të cilat do të jenë në gatishmëri për të paraqitur tek institucionet çfarë do shkelje të ligjit, sepse edhe para raundit parë dëgjonim histori të ndryshme po bëhet kështu po bëhet ashtu, por në fund të fundit arritëm t'i parandalojmë 3 raste të vjedhjes. Para ka qenë në shkollën metoperaktore, kur qytetarët u mbledhën vetë për shkak të hyrjes së paautorizuar të personave. Pastaj në qendrën e numrimit, gjatë shtimit të votave nga persona të autorizuar të KQZ-së, si dhe t'i shtuan vota kundër kandidatit dhe ata u arrestuan, dhe në fund para 2 ditëve fituam edhe betejën në Gjykatën Supreme për rinumrim të 3 qendrave votimit, cilat gjatë numrimit i kishin shtuar edhe 300 vota. Edhe kësaj rade, ne do t'jemi në gatishmëri plot, e kemi edhe ekipin ligjor, në çdo moment do të ngrisim tek prokurori i shtetit, cilët po ashtu janë kujdestarët, që ta mbrojmë votën, që ta ankohemi për gjitha parregullsitë, prandaj jemi shumë të sigurt se kësaj rade vullneti i popullit nuk do të shtrembrohet. Dhe i bëj ftesë të gjithë qytetarëve, por edhe ju të nderuar përfaqësues të mediave, që sonte të na bashkangjiteni në tubimin përfundimtar për mbylljes të kësaj fushate në sallën 1 tetori në orën 18:00. Unë edhe njëherë shfrytëzoj rastin që keni pas durimin të na ndisni në çdo konferencë për shtyp që i kemi paraqitur në këtë fushatë po them paksa maratonike. Ju falenderoj dhe shpresoj se në të ardhmen do të bashkëpunojmë gratë. Sa presim nga 1 dhjetor? Nga 1 dhjetor. Ne presim ndryshimin, presim që të fitojmë, kemi besimin tash edhe optimizmin e shtuar, për shkak se kudo që kemi shkuar, kemi pasur në një mirë kuptim, në një zemër qërësi, në një bashkëpunim me qytetarët për ndryshim, ka qenë e sinqerë. Unë e kam thënë shumë herë që asë kund nuk kemi premtuar klientelizëm, me thënë një asim mardënje, kemi fojë sinqerë dhe kudo që po shkojmë qytetarët për tonë se ndryshimi është i domosdoshëm në komunën e Prishtinës. Kjo na bën shumë optimist për të tjere dhe presim dhe thënë orën 8 të mbrëmjes, kure do të mbrojnë votat, por që në mëngjes dhe mobilizohemi sa më shumë që të nxisim qytetarët që dalin në votim.
Am să comentat nici vedele funde ce durne activistele de casă pe că presion e activistă tiuc. Me tregu drejtë personalisht, për mua është tepër shqetësuese që ka raste të tilla ku nxitet kalimi i një personi aq të ri 18 vjeçar në subjekt tjetër, por jo me argumente politike, sepse nuk kam kur par problemi që dikush të bindet me argumente politike se është më mirë të takoj, por me premtime të interesit privat. Se do t'ja punësoj dikën në familje, apo edhe me të bollo, është tepër shqetësuese. Me gjitha, është koha që prokuroria të merret për këtë rast, jo të merrem unë, sepse më unë mund të them vlerësime politike, por është koha që prokuroria të merret për këtë rast dhe të hetoj se çfarë ka ndodhur realisht në atë rast. Mm-hmm.